për të folur, për të qenë sinqert, më kanë ngjerë shumë muaj deri në përfundimin e këtij mandati dhe pas kyre zgjedhjeve, unë, si që thash, besoj që ne do të kemi një kabinet të ri të forcës politike që unë përfaqësoj. Se cili është, se cili do të jetë vendi im apo i kujdo tjetër, nuk mund të projektohet që tani dhe nuk është në dorën time. Por, ju thash se angazhohem që të punoj sikur do të kem gjithë mandatin e plot për para, sepse pavarësisht se kanë ngelur disa muaj deri në përfundim të këtij mandati. Me qënë se kanë ngelur jo shumë kohë... Rëth 4 muaj. Rëth 4 muaj, më shumë se 4 muaj. Po, sepse në 7 orë bë... Po, përsa kohë që do kemë në dispozicion, naturisht do punoj jo thjesht për të hyrë, për të dalë ashtu si hyra nga kjo zyrë, po për të lënë një gjurmë, aj se do mundëm. Kjo më ka udhëhequr në gjithë jetës time politike, po dhe profesionale, gjithmonë kam dashur që të le diçka, të le një trashëgimi, të shtoj një vlerë aty ku jam. Nuk dua të flas me terma të përgjithshëm, pa dyshim që të së pari, në takon të them, por dhe kështu është, unë do t'i kontriboj forcimit të partneritet strategjik me Shtetet Bashkuara Amerikës, me aliancën tonë në përgjithësit NATO, kemi detyra shumë të rëndësishme aty, kemi disa, jo vetëm brenda vendit, por dhe jashtë vendit, i kontriboj mbrojtjes kolektive në disa misione, dje kemi nisur një kontingent në Letoni, prej 20 forcash, do t'i shty për para këto agenda dhe do të le edhe atje, si me thënë, kontributin tim për t'i forcuar akoma më shumë lidhjet me aleatët dhe partnerët tanë strategjik dhe vendet e tjera partnere. Sa i përket ambicjeve që të kësaj pjesët mandatit të mbetur, unë do të fokusohem veç të tjerash, si që thash, të edukimi dhe trajnimi i forcave të armatosur. Ka një zhvillim shumë pozitiv e përshëndes, e kam përshëndetur dhe publikisht, Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrën Gjaçka, para meje, shefin e shtabit përgjithshëm, të cilin e gjeta shumë të apasionuar, në bas këti projekti për cilin do flasë, është Akademia e Forcave të Armatosura. Në bas shumë vitesh pauzë, ose shuarje, edukimi i Forcave të Armatosura në Shqipëri, që bëj përmes kontributit të vendeve aleate më tepër, edhe të kurseve të vogla këtu, të shkurtra, në Shqipëri, sot kemi një akademi, kemi një program bachelori, por edhe masteri dhe më vonë edhe doktorature, pse jo, sepse kemi një qendër kërkimore shkencore pranë forcave të armatosura, pranë akademis, pra sot kemi një bachelor me 60 student, të përzgjedhur pas disa qindra aplikimeve. Pra kjo të regon që ka patur një kërkesë të jashtëzakonshme për akademin e sapo krijuar të forcave të armatosura. Me gjitha të është vetën fillimi dhe ka shumë mundësi edhe nevojë për inovacion në këtë program të arsimit dhe të edukimit. Janë rreth 30 kurse që zhvillohen jo në kuadrin e agjensis, por në kuadrin e komandave tona edhe të gjithë forcës armatosur. Kemi bërë një diskutim të gjatë me shtabin e përgjithshëm këtu, por edhe me personin e ministrisë, për t'i inkuadruar të kurse brënda akademis dhe për t'a plotësuar Akademinë e Forcave të Armatosura edhe me kurse të tira të formimit profesional. Sot për sot flasim për një kurikula, le temi, të fushës militaret, fushës ushtris, por unë e shohë për te i kësaj edhe si një qendër formimit profesional me zanate të cilat mund t'i vlejnë edhe të trenim. Pra, ju e shihni si një mundësi për të lëmë të mira në këtë drejtim në edukimin dhe trenimin e... Do të punoj me gjitha forca dhe sa të ke mundësi që të lejnë një trashëgimni e cilat do të vazhdoj për ngritjen e një institucionit të edukimit dhe trajnimit forcave të armatosura shumë të veçantë dhe që do t'jetë me shumë le temi do t'jetë shumë i lakmuar dhe i kërkuar nga gjithë të rinë tanë, sepse e ka mundësin kjo institucion, për dhe alianca jonë në NATO, për të prodhuar, le të themi kështu, diploma të cilat në kuadrin aliancës, por edhe në tregun, jo vetëm brenda forcës sonë, por edhe në tregun kombëtar, në tregun e lirë të punës, të jenë shumë lakmuar. Keni parasysh që
jeta e një ushtaraku, jeta profesionale, karriera profesionale e një ushtaraku nuk është e lehtë. Në rast se gjithçka shkon mirë, mund të arrish në nivelet më të larta, gradat më të larta të gradave, por mund të ndodhë sepse gjithmonë ka konkurim që një ushtarak të dështohet të marrë gradën brenda periudhës së kohës për të cilën ai është i lejuar me ligj të aplikojë. Dhe në rast çfarë ndodh me këtë ushtarak, në rast se nuk arrin të ecë dot në karrierën ushtarake, del në lirim, siç quhet, del në tregun e lirë të punës i pajisur me çfarë? Në rast se janë pajisur vetëm me aftësi apo me kualifikime ushtarake, ai nuk do të mund të ti përdor dot këto, s'ka ku ti përdor në jetën civile. Kështu që përmes akademisë do të ndikoj të formojmë ushtarak të pajisur edhe me aftësitë në profesione të tjera. Një nga kurset për të cilat kam dhënë porosit të punohet që tani për të hartuar një kurikul është mbrojtja kibernetike. Mbrojtja kibernetike është pjesë e misionit tonë, është pjesë e mbrojtjes tonë kombëtare dhe sigurisë kombëtare, por gjen shumë pak specialist, inxhinier dhe persona të aftë për ta marrë përsipër atë. Çfarë tjetër mund të marrë vëmendje tuaj?